Përshëndetje në zënës të dashur, mirë se po takohemi akohemi sërishë së bashku. Sot për klasën e 7 në lëndën e fizikës, do e zhvillojmë njësin mësimore matjen e kohës. Gjdo dukur i fizike e ka filimin dhe mbarimin. Shambull, to ka rotulohet rrëdhë boshtit të vetë për 24 orë. Ndërsa, rotulimin rrëdhë dilit e kryen për një vetë, ose 365 ditë. Pra, këtë krasë e me bënë për një arsye. në këtë rast, vërejmë ko zxatjen që nuk është e njëjtë. Njëra dukuri zgjat për një kohë më të shkutër dhe tjetra për një kohë më të gjatë. Tër mund të themi se koha është madhësi fizike e cila në shprej lidhjen mes të kaluarës dhe të tashmës. Kurse në ekuacione matematike e shprej edhe të ardhme. Koha është një masi shumë e rëndësishme që të regon se kur ka ndodhë një nxarje dhe sa ka zgjatur aja. Gjdo në e di kohën kur fillon mësimi dhe sa zgjatë mësimi në shkollë. Filimi mësimit bëhet në një moment të caktuar kohor, kurse koha e qëndrimit në shkollë zgjatë për një interval kohorë. Intervali kohor jep kohën që ka kaluar që nga momenti kur fillon një nxarje, pra në mënyrë matematikore shkruaj me të një, deri në momentin kur ajo më që shkruaj me të dy. Dhe në këtë rast e kemi delta të e barabat me të dy minus të një. Pra, delta të nga të regon ndryshimin e kohës, cila është e barabat me vlerën për fundimtare minus vlerën fillestare, kur ka fillu ajo dukuri me Koha është masi fizike themelore dhe zakonisht shënohet me shkronjën të të vogël. Njësia mace e kohës në sistemi ndurkontar është sekonda, që shënohet me së. Njësi mace më të mëdha se sekonda janë minuta, që shkruajmë shkurtimisht apo me simbolin menë, ora që shkruaj me H, dita, viti, dekada, shekulli, mileniumi e të tjera. Njësit më të mëdhase sekonda janë. Një minut është e barabart me 60 sekonda. Një orë është e barabart me 60 minuta, atër e shkruajnë barabart, 60 minuta herë 60 sekunda, sepse 1 minut është i barabat me 60 sekunda. Dhe në këtë rast e fitoj 3600 sekunda. Pra, 1 orë që në ka e barabat me 3600 sekunda. 1 dit është e barabat me 24 orë, barabat me 24 herë 60 minuta, sepse 1 orë është e barabat me 60 minuta barabart me 1.440 minuta. Barabart, 1.440 herë 60 sekunda, fitojmë 86.400 sekunda. Pra, një ditë që e barabart me 86.400 sekunda. Njësit më të voglja se sekunda janë milisekunda, një milisekund është e barabart me një thyë për një mi barabart me 0.001 sekund. Dhe mikrosekunda, një mikrosekund, është e barabart me një thyë për një milion sekund. Barabart 0.000001 sekund. Cili Cila njësi do të përdurit për matjen e kohës, varet nga kosgjatja dukuris ose në e cila duhet të matjet. Kështë për shambull, për matjen e kohës së vrapimit në 100 meter, përdurit sekunda dhe pjesit më të vogla të sekundës. Kosgjatja e orës së mësimit matet me minuta, pushimet verure matën me dit, e kështu me ratë. Instrumentet për matjen e kohës janë ora dhe kronometri. Ato mund të jenë mekanike dhe numerike. Në rrasën e parë po e vrinë që i kemi një orë mekanike dhe në rrasën e dytë kemi orë numerike. Kronometri shërben për të matur më sakt kozgjatin e nëzgjarjes, pra në foto po e vrinë një kronometr mekanik. Duke shtypër susë në kronometr, fillon puna e kronometrit dhe me shtypjen e radhës ndërpritet puna e ti. Pra këtë sus të ngëtonë momentin që e shtypjen, atër prej ati qasit fillon të amatë kohën e asaj dukuri që një dëshirojmë të ambasim. Dhe në momentin që e shtypjen sërish, atëherë ndalën edhe fillon prej fillimit. Me këtë rast, a i tregon kohën e kaluar nga fillimi, deri të ndalja e kronometrit. Saksia kronometrit mekanik është një e dhjeta e sekundës. Kronometrat elektronik e masin kohën me një saksi deri në një të qintën e sekundës. Pra në këtë ras me njëre për e vrejmë dalimin se cili kronometr qenë më i sakt. Ata përdorën kryesisht në laboratorës shkencorë, në garat e notit, në garat e atletikës e të tjerë. Një telefon i menqur mund të përdoret si orë, orë alarme edhe si kronometrë. Një foto pëvreni një model të një kronometri digital. Dëtyr shtëpia. Bëni krasimin mes kronometrit mekanik dhe ati elektronik. Pse në gorat sportive, zakonisht përdoret kronometri elektronik ka që keshim për këtë orë mësimore, dherën e ta kemi tonë të radhës, min betëshe.